Do të ecim të tjera zhvillime. Kryetari i Komisionit të Venecias ishte i pranishëm ditën e djeshme në Tiranë për të marrë pjesë në një ceremoni festive me rastin e miratimit me konsensus të paketës kushtetuese, e cila lidhet me reformën në drejtësi. Kryetari i Komisionit të Venecias, Gianni Bucuicchio, ishte dje në Tiranë për të marrë pjesë në një ceremoni festive me rastin e miratimit me konsensus të paketës kushtetuese për reformën në drejtësi. Në një fjalë të shkurtër drejtuar pjesëmarrësve, ai ju adresua opozitës dhe premtimeve të saj se përfshirja operacionit ndërkombëtar të monitorimit në kushtetut cënonte sovranitetin e vendit. Ai tha se nuk ka asnjë cënim sovraniteti dhe Shqipëria do të jetë gjithnjë më shumë e pavarur pas reformës në drejtësi. Por, shtoi se pa mbështetjen e ndërkombëtarve, vendi nuk mund të bëjë asnjë reformë të suksesshme. Unë dëshiroj të ndalem tek ato çfarë kam dëgjuar gjatë diskutimit politik këtu në vendin tuaj. Kur opozita mendonte se përfshirja të huajve në kushtetutën e vendit tuaj ishte shkelje e sovranitetit. Unë gjykoj se Shqipëria është dhe do të jetë një vend sovran dhe do të mbetet më i fortë pas reformës në drejtësi. Angazhimi i misionit ndërkombëtar është garanci për procesin dhe ju duhet të dini se asnjë reformë nuk mund të bëhet pa aleatët dhe bashkëpunëtorët ndërkombëtar, ka thënë kryetari i Komisionit të Venecias. Por pavarësisht shigjetimit të opozitës, ai dha mesazhin e nevojës së konsensusit dhe të bashkëpunimit të përgjegjësisë me spalve. Miratimi i kohëve të fundit i amendamenteve kushtetuese është një hap i madh, pasi të gjithë ulën për të miratuar reformën. Prania e Komisionit të Venecias ka dhënë një kontribut të veçantë. Më 21 korriku mor një vendim i rëndësishëm.